guarda, ma spingo. Ah, detto, voglio cic tu, voglio cic tu, c'è andato lì. Posso dire il mondo, non c'hai cocco, non questa cana è novità, non c'è novità. Ma spifi. Sì, c'è andato lì. Se ti, ti futa a te, ti perdora a te. Ma ciao Kokon, ma ciao Kokon, non tu trincevi in team sot. Qa s'kupton e njëri që du me, qa nuk kupton, nuk di qa gjuhet t'ja them. Nuk du t'merem, nuk du t'merem, nuk du t'zje me ty. Knej s'kema gjie. Unë të folë me ty për halët e mija, ti s'kemi në trikë, qa donë në njërë, qa donë? Qa kërkon nga unë, qa donë, nuk ditë të këzë, qa ti bëj? Ma mëre më zbëkë si filma. Me gjithë kratësionë, qa ti bëj? Për qa ka veni më për? Për qa ka veni më meriton, tamam. Për qa ka veni më për? Po mëre më si bëkë ta filma. Për qa ka veni më? Po mëre ishte debat me Julin dhe me nëzispret me më futë dhe ti Julin dhe meritonin debat. Më futa. Ti i the unë e shtritësh aty ne i përqifitem. Ma mërë me zbëgë si filma. Unë të fudë aty apo ti sot? Ti sot vazhdove me nga cimi, të kema gjien, ndërkoj që nisha të folë me këtë në rriton. Li mërë e djallin rahat, mërë ej. Gjithë kohë, lej ty rahat gjithë kohë. Se futa, nuk e futa farë, unë isha të uzime Julin për qefin tim. Unë nuk e di, ma, nuk e di, qa s'kuptojnë, ma, qa s'kuptojnë.